Programet e kategorisë së parë, destinuara për të gjithë publikun. Teleshikues të nderuar, mirëmbrëma. Jeni me mua Bjundina Shirife në edicionin ton të radhër të emisionit ton mesnish. Sot kam nderin dhe kënaqësinë të kem një grua mjaftueshëm shembullore për neve, si dhe dikush mjaft frymëzues që mund të na tregojë gjithçka rreth sfidës së saj, gjithashtu suksesit të saj si drejtorish. Me që përmenda edhe drejtoreshën, kemi drejtoreshën e shkollës së mesme ekonomike Peronakov, Lutfie Veseli. Lutfie, mirë se ardhët. Mirë se ju gjeta dhe faleminderit për ftesën. Është kënaqësi e jone që të kemi sot në studio. Desha të nisim së pari në pikat të shkurta, të flasim edhe nga ana personale. Desha të nisim këtu, dua të di se sa është sfiduese për ju rolin të cilin e keni si drejtorish. Faleminderit, unë një prezantim të shkurtër. Jam Lutfie Veseli, profesoreshe matematikës me përvojë pune 29 vjeçare në shkollat të ndryshme të Shkupit. Gjithashtu prej vitit 2012 jam profesoreshe matematikës në shkollën e mesme komunale Peronakov. Prej nga qershori i vitit 2022 ushtroj detyrën e drejtoreshës së shkollës komunale Peronakov. Kjo shkollë, nëse doni një prezantim të shkurtër, do thotë shkollë profesionale me drejtimin ekonomiko-juridik dhe tregtar, ku përmban 8 profile dhe gjithsej këtë vit i ka 28 paralele. Mendoj që vitin e ardhshëm, meqense Ministria e Arsimit ka miratuar edhe 7 paralele, gjenerata që shkon e maturantëve ka 5 paralele, do thotë mendojmë që vitin shkollor 2025-26 do ta filloj me 30 paralele. Shpresoj që pa. Faleminderit. Ndërsa sa i përket sfidës të cilën e përmendëm, sa është sfiduese për ju kjo? Ose sa e merrni me qef? Si udhëheqëse e shkollës është mjaft sfiduese, meqense edhe femrat e marrin pak më shumë me përgjegjësi, dhe për mua ka qenë një obligim, do thot prej momentit që kom marrë detyrën, ka qenë një detyrim dhe obligim i veçantë, meqense shkolla është një institucion shumë i rëndësishëm, shtyllë kryesore për shoqërinë dhe për të rinjt tanë, e kom marrë me shumë përgjegjësi dhe jo mundu të jap maksimumin prej vitit 2022 e deri në këtë moment. Cilat janë aspiratat të cilat ju i keni për këtë shkollë? Çka doni të nxjerrni prej saj? Aspirata do thot prej marrjes mandatit tim si kryesore, do thot parim kryesor, detyrë që ja vura vetes ka qenë kushtet në shkollë edhe format e punës të nxënësit të jenë format moderne. Këtu mund të ceki, do të thotë, me që se janë profile të ndryshme, kemi bë hapjen e kabineteve profesionale, gjithashtu edhe klasat të cilat mësojnë nxënësit, kom pas qëllim dhe jam shumë e kënaqur që arrita të i bëj këtë, që çdo klasë të ketë smart tabel, gjithashtu edhe tabelën e zezë që është kushtet e mira, sikur inventarin e shkollës, ambientin ku mësojnë nxënësit. Për profilet e ekonomisë kemi kabinetet veçanta, posaçërisht në teknikë të ekonomisë, e-tregti dhe marketing digital, si dhe teknikë të juridikut. Aty nxënësit mund të ceki se kanë kompjutor, smart tabel dhe kushtet nevojshme që mësojnë. Ndërsa për profilet e tekstilit, tekniki përpunimit veshjes, tekniki dizajnimit të veshjes, kanë kabinetet veçanta këto nxënësit me maqina të qepjes, me mjete tjera të punës, materiale të ndryshme, gjithashtu edhe tekniki përpunimit të mbathjes, kanë maqina të qepjes, kjo përpunimit mbathjes do të këpucëve, nxënësit kanë maqina të qepjes, ka smart tabel, materialet nevojshme, lëkura, gjëra që ato që mi kanë shpreh mësimdhënësit që janë të nevojshme, atë ja kemi mundësuar. Do të thotë para se të ishit ju drejtorish, këto mjete ishin në mungesë, nuk apo ishin por nuk ishin efikase, le të them? Kabinetet e ekonomisë dhe juridikut kanë mungu, po këtu kanë qenë të obligueshme, me qenë se ne kemi paralele duale dhe çdo paralele duale që hapet duhet ta ketë kabinetin e veçantë. Do të thotë këto kabinete i kemi hapur, edhe kemi pasur normal komisione a figurojnë ajo, gjithashtu edhe tekniki përpunimit të mbathjes dhe tekniki dizajnimit të veshjes janë hap
në mandatin tim, ndërsa një kabinet ka qenë teknik i përpunimit të veshjes, tekstili, do thot ai ka qenë vetëm i hapur, një kabinet. Përveç asaj, do thot prej kabineteve që janë të nevojshme dhe figurojnë në shkollën tonë, është kabineti informatikës, normali pajisur me kompjuter, smart tabel, mjetet punës që i duhet nxënësit dhe kabineti është i veçantë, kabineti i anglishtës, gjuhës angleze. Çka përmban në kabinetin e gjuhës angleze? Kabinetin e gjuhës angleze do të thotë ka një formë tjetër të klasës, ku mendimin e profesorëve ato e kemi bë dhe normal me qenë se është gjuhë angleze apo gjuhë të huaj, nxënësit bëjnë punime, ngjesin nëpër mure, tje diçka atraktive, thënie angleze, thënie në gjuhën frënge, kështu që nxënësit janë më afër gjuhës dhe ta kapin më thjesht ndin një kënaqësi kur kanë gjuhë angleze, din që mbahet diku ndora në një ambient tjetër, më ndryshëm. Shumë mirë. Le të themi që nga ndryshimet të cilat ju i bët në shkollë, a është vërejtur interesimi i nxënësve nga gjenerata pas gjenerate? Do të thotë ketë interesim më shumë më të madh të nxënësve që duan të dedikohen ekonomisë? Po, interesimi është më i madh sepse kjo vret nga numri i regjistrimeve në vitin e parë, do të thotë 3 vitet e fundit numri i nxënësve ka filluar të rritet. 3 vitet e fundit, ndërsa tash kjo një gjenerat që na shkon është me 5 paralele dhe ka qenë interesimin pak më i vogël. Mirë po interesimin tash përveç se kushteve dhe formave të punës që janë në shkollë, interesimi është më i madh i nxënësve sepse kemi paralele duale dhe nga Ministria e Arsimit këta nxënës që janë të regjistruar në paralele duale mbas suksesit, normal kuptohet, ato marrin edhe bursa me vlerë prej 3.500 denar në muaj. Do thotë ai interesimi tash mos i marr kontributet vetëm të mia për shkak kushteve sepse janë kushtet, mirë po edhe shkaku i bursave që i marrin nxënësit do thotë ka një interesim më të madh. Po flas tash nga perspektiva personale, le të them, që nga mosha kur unë isha nxënëse e shkollës së mesme. Dikur ekonomia ka qenë ose ka pasur një vlerë shumë të madhe, ose nxënësit kërkojshin të kishin një mesatare të shkëlqyeshme, po flas për në Shkup ose në vendet e tjera. Tek ne, fatkeqësisht, nuk jepe i njëjti vlerësim për shkollën e ekonomisë, për drejtimin e ekonomisë. A ka ndryshuar kjo ndër vite? Po, se për fat të mirë do thotë unë ko mund edhe më mirë të bëj dallimin, sepse kam qenë në profesoresh përveç në gjimnazin Zeflush Marku në Shkup, kam qenë profesoresh e matematikës në shkollën e mesme të mjekësisë Pançe Karagjozov dhe në shkollën e mesme të ekonomisë Arseni Jovkov në Shkup. Unë i di në këto 2 shkolla profesionale, derisa kom punu në periudhë 16 vite me radhë, ka qenë konkurenca aq e madhe sa nxënësit kanë hyrë edhe në provim pranues në lëndën e matematikës dhe të historisë, dhe do thotë ka pas raste ku nxënësi me sukses 5.00 ka qenë jo i pranuar për shkak të testit që s'ka mund ta plotësoj. Ndërsa këtu në shkollën e mesme të ekonomisë unë mendoj pak edhe vedia ose mos njohja e rëndësisë së profesionit indikon të nxënësit, ku dihet tash në bazë statistikave të fundit Maqedonia ka nevojë për shkolla profesionale, drejtime profesionale, kuadër kërkohet sepse kërkohet është bërë si kuadër deficitar. Po unë mendoj edhe kjo ka qenë arsyeja vetme imja gjatë promovimit të shkollës, rregullimit të kushteve, mundësisë nxënësve te punëdhënësi, këto paralele duale shkojnë edhe te punëdhënësi, ju është dhënë nxënësit një mundësi e mirë që të kyqen këtë shkollë sepse kom kontribuar edhe në për institucionet shtetërore të lidhi memorandume ku nxënësit mësimin praktik një herë që e kanë brenda javës, shkojnë e mbajnë, për shembull kemi te posta e Maqedonisë këtu në qytetin e Kumanovës, kemi te drejtoria e librave am, kemi memorandume të kyqura edhe te enti social. Gjithashtu ato kur shkojnë në për këto institucione e shohin edhe ardhmërinë e vet se nëse kryjnë këto drejtime në të ardhmen një profesion i tillë do të jenë si punëtor në këto institucione. Kështu që kjo i motivon ose i vetëdijson si prindrit ashtu edhe nxënësit që të kyqen më tepër ose të kenë interesim, megjithëse në drejtimin e teknik të ekonomisë dhe profileve të ekonomisë dhe teknik të juridikut, mesatarja kërkohet edhe nga Ministria e Arsimit ku shumë rrallë na ul pikët e nxënësve, kërkohet me sukses të jetë nxënësi më të lartë.
Deri tani çfarë ndjenjë është kur sheh gjenerata të suksesshme që dalin nga kjo shkollë dhe kanë një të ardhme të mirë, një profesion të mirë dhe ndoshta kryejnë edhe karrierë prej saj. Është kënaqësi sepse në përvojën time profesionale unë kam afër për arri 3 dekada në arsim. Për viteve tjera, do thot vit mas viti, unë shoh se nxënësit e mi janë në për institucione të rëndësishme, kanë mbaruar fakultetet, magistratura dhe doktoraturat, janë profesor universitar, janë institucione shumë të rëndësishme. Kjo është edhe arsyeja që unë punoj fort në këtë institucion, këtë detyre e mbaj me shumë përgjegjësi që t'ja bëj me dije se ju në të ardhmen do thot mund t'jeni ekonomista shumë të suksesshëm, jurista, avokat, noter, dizajner të rëndësishëm ku mund të ose ndonjë film të madhe të hapin apo të udhëheqin edhe shtetin, pse jo. Shumë mirë. Le të flasim për degët të cilët i mundëson shkolla Peronakov. Cilat janë degat ose programet në vete që i keni? Po, shkolla e mesme komunale Peronakov ka drejtimin ekonomiko, juridik dhe tregtar. Në drejtimin ekonomik janë 4 profile, tekniki ekonomis, administrator biznesi, tash e kemi një gati 3 vite i ka drejtimi profili e-tregti dhe marketing digital, dhe kemi një drejtim referent për shërbime shitës. Është shkollë 3 vjeçare ku nxënësit marrin diplom. Te drejtimi juridik kemi tekniki juridikut, ku këtu është interesimi shumë i madh i nxënësve. Do të paraqitet nxënës të shumë të shkëlqyeshëm ku vijnë për këtë drejtim, të interesuar për këtë drejtim. Dhe në drejtimet e tekstilit dhe lëkurës kemi tekniki përpunimit të veshjes, tekniki dizajnimit veshjes dhe tekniki përpunimit të mbatjes. Do thot janë gjithsej 8 profile. Brenda këtyre profileve ofron ndonjë program, ndonjë garë, diçka që zhvillohet. Ne kemi parë edhe disa foto dhe disa postime të cilat i keni në faqen e shkollës në Facebook, gjithashtu të cilat të ndjekim edhe përderisa flasim ne. Vjen mirë, do thot ne nxënësit i angazhojmë mësimdhënësit, normal me mentorimin e mësimdhënësve. Nxënësit i angazhojmë çdo herë në për garat ku janë sikur shkollat profesionale, po dhe gara tjera të përgjithshme. Është për të lavdruar se 3 vitet e fundit nxënësit tanë para 3 viteve kanë marrë vendin e parë në Gostivar në garat e masumit, ku janë gara republikane të shkollave profesionale. Ka qenë në poezi vendin e parë dhe në revi mode vendin e parë. Vitin e kaluar edhe shtandi më i mirë kanë marrë vendin e tretë. Vitin e kaluar me mentorimin e mësimdhënësve të dizajnit, shkolla jonë ka marrë vendin e dytë në revi mode në Radovish, ndërsa si vjetë në Kavadar kanë arritur një sukses maksimal ku nxënësit tanë me mentorimin e 2 profesoreshave, Bjondina Latifi dhe Yusra Hasani, nxënësit Isra Abazi, Amar Sulejmani dhe Erxhan Gjeladini kanë marrën vendin e parë në revi mode, ndërsa nxënësja Blerona Berisha në fjalim publik ka marrë vendin e parë. Gjithashtu është për të cekur se këto sukseset edhe gati ka fundi u përmbledhen në garat e ekonomisë, Olimpiada e Ekonomiksit, nxënësit tanë tash janë ranguar në gara republikane, ku mentor është profesori Mumin Bislimi, nxënësit Ermina Qerimi ka marrë vendin e parë, Edona Qazimi vendin e tretë dhe Regjie Veliu vendin e 4. Këto pritet të shpresoj shumë dhe besoj në profesorin se do t'i përgatis edhe më shumë dhe të kvalifikohen në gara republikane, masani zgjerohet nga gara evropiane, shkojnë Olimpiada e Ekonomikës. Patjetër, dhe nuk dyshoj që do të kenë sukses dhe është shumë mirë kur dëgjojmë të këtë emra, kur dëgjojmë rinin e cila vërtet po kur suksesit që tash, edhe po mundohet për më të mirën e vetë së pari, po gjithashtu të shkollës, pse jo, sepse i jep një farë emri dhe një status edhe shkollës, se cilin nxënës që është i suksesshëm. Le të flasim gjithashtu edhe për sa i përket juve, kontributit të cilin një jepni në shkollë, dhe cili tashmë edhe shihet, flet vetë shkolla dhe kushtet e saj, si dhe sukseset që nxënësit korren. Në gjithë veprimtaritë të cilën të e bën dhe për kushtimin të cilin i jep shkollës, sa ndikon kjo për ju si grua në anën personalit tuaj? Le të themi që ndoshta shumë gjëra duhet t'i lësh pas. Po, me gjithë se e dim në femrat do thot çdo detyrë që marrim,
shumë rrallë femra ka që joshen nga fotelet. Do thotë e marrin me shumë përgjegjësi, e marrin me shumë detyrë primare ku mund të lojnë edhe familjen anash duke u munduar me shumë përkushtim dhe dinjitet ta krye këtë detyrë. Si çdo femër që edhe mua më ka kushtuar kjo sikur pjesën e lirë të kohës time, pjesën e lirë që nuk kam kaluar me familjen, me të afërmit, me fëmijët e mi e kështu me radhë, por unë ndihem mirë sepse është një institucion shumë i rëndësishëm dhe është një mesazh i mirë se si duhet të udhëheq një femër, një grua sa bën sakrifica për të arritur në majet e suksesit. Tash nuk mund të them që kom rri majet e suksesit, po mund të them që kom dhënë më të mirën nga vetja. Kështu që as pak nuk pendohem, po ndihem krenare, ndoshta për veti, për familjen time, për fëmijët e mi, sepse kjo është një mesazh shumë i mirë se si duhet të sakrifikohet koha e lirë, vetja yte për një institucion shumë të rëndësishëm. Arsimi është shumë i shenjtë, sidomos për rinin, që kanë filluar edhe migrimin tash jashtë shtetit. Kjo është mesazhi im indirekt që kam punuar fort që t'ja bëj të ditur se sa duhet punoni dhe të arsimoni që të kemi një shoqëri të shëndetshme dhe të arsimuar. Pa, dhe në rëj që migrimi të shuhet si ndër nga katëri. Uroj, gjithë nga pak punojmë, besoj që arrijet. Dhe sa i përket anës personaleve që falem për sfidat, në fund të ditës, ju njeni si një grua e suksesshme, një grua shëmbullore, si dhe një nënt për të cilën fëmijët pa dyshim ndjen krenar. Desha të di nëse keni diçka që mund të shtoni ose mund të jepni si mesazh nxënësve, me që tashmë desha të di para kësaj të flasim për hapjen e regjistrimit, kur do të bëhet tash për vitet. Po, regjistrimet janë qershor, kemi 3 afate, në qershor janë 2 afate dhe afati i fundit është afati i gushtit. Unë kam një mesazh deri te prindërit dhe nxënësit e klasëve të nënda, me që se kemi promovuar edhe shkollën për gjitha shkollat fillore. Një mesazh me 19 maj kemi ditën e hapur të shkollës, jeni të ftuar edhe ju si televizion me shumë kënaqësi. Ju ftojmë të ndjekni kushtet e shkollës, objekte, për gjithçka që folëm këtu të shihni përsa afër me kushtet e shkollës, mundësi të njoftoheni me nxënësit e shkollës tonë, me mësimdhënësit. Çdo mësimdhënës i profileve adekuate ja u prezanton shumë më mirë profilet dhe ardhmërinë, do thotë për këto. Një mesazh deri tek prindërit dhe te nxënësit. I ftoj që gjithë ata janë të ftuar, unë do t'i ftoj edhe drejtori, përmes drejtorëve do t'i ftoj nxënësit në ditën e hapur, por t'ja bëjmë dije se sa e rëndësishme është shkolla profesionale, ku këto drejtimet ekonomik, dizajn dhe juridik janë shumë kuadër deficitar, ku mund t'i shohin në të ardhmen fëmijët e vet në një drejtim për shumë të rëndësishëm. Zërë që për mua ishte shumë kënaqësi të kem këtu dhe për bisedën që dhatë me neve. Kënaqësia ishte edhe imja, ju falenderojmë shumë. Falenderit shumë, ndërsa për juve shkues të nderuar, çka më ngelet mua t'ju them është që të bashkangjiteni ditës së hapur më 19 maj, çdo nxënës i cili aspiron të jetë në fushën e ekonomisë apo aspiron të ketë një sukses, si dhe prindërit të cilët dëshirojnë të mbështesin fëmijët e tyre. Shkoni në shkollën Peronakov dhe interesoni më shumë si dhe shihni se çka kjo shkollë mund të ofrojë për juve. Faleminderit shumë që na ndoqët me mua shihemi radhës tjetër. Thank you.